Fyla Njosi, fushës e energjisë. Lulzim, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni pjesë e këtij emisioni këtu në Frontal për të dhënë pak a shumë edhe një version më zyrtar apo më në rolin e ekspertit sa i përket shtrejtimit të energjisë elektrike. Zëreja u arsytua që kjo nuk i prek shumë familje, derisa reagimet të shumta ka pasur që rritja e energjisë elektrike është 100% për shumicën e familjeve. Si qëndron situata dhe çka realisht parashihet me këtë rritje energjike? Fillimisht duhet të bëjmë dije që fatkeqësisht qeveritë e kaluara nuk e kanë pasur guximin për me dalë me një kërkesë apo një plan më afatgjatë në funksion të zhvillimit të infrastrukturës energjetike në Kosovë, që do të paraprinte edhe dekarbonizimit, po edhe një ngritje vetë pas vitit lehtë çmimit të energjisë, edhe kjo ka bërë që qeverisë aktuale të bëjë një barre madhe në aspektin financiar që për shkak të problemeve energjetike që ndodhen sidomos gjatë këtij viti, fatkeqësisht u rëndu barra e financiare e mbulimit kostos për nga importi i energjisë dhe që është atë, sot jemi me një vendim të zyrës të regulatorit energjisë që merë vendim për të ngritë tarifat në një vlerë që për një pjesë të familjeve sigurisht se mund të jetë i lartë, për disa familje që konsumojmë më tepër mund të jetë i përballueshëm, shkaku që çmimi i energjisë elektrike është të vërtet përkundër faktit që ndoshta nuk qëndron Kosova shumë mirë në aspektin ekonomik si vende tjera perëndimore, po prapë se prapë ka pasur një çmim relativisht të mirë ose shumë të mirë të çmimit të energjisë elektrike, dhe kjo ngritje sidomos tash tingëllon si diçka shumë e madhe, shkaku se figuron si 100%, po duhet të jemi edhe realist që 100% nuk në kupton për gjithë klientët, po nuk kupton vetëm për klientët cilët konsumojnë mbi 800 kW, e që nuk kupton se deri në brezin 800 kW ata do trajtohen me çmimin e njëjtë që ka qenë. Dhe më thonë, vetëm brezin nga 800 e sipër do të kalkulohet me çmimin e ri që i bie se faktura jo domosdoshmërisht mund vije dyfish, por kjo çka do të bëjë është që do të ndrojë edhe pak kulturën ose shprehin e përdorimit të energjisë elektrike, për shkak se te një pjesë e madhe e qytetarëve mund me thonë lirisht se është keq përdor, shkaku që çmimi i ulët ka bërë që me u konsumu pa kontroll, qoftë për ngroje, qoftë për shfrytëzim të gjërave tjera. Prandaj kjo do të krijojë një shprehi të re, do të krijojë një kulturë të re për shkak se ekziston edhe tarifa e ujtë ku mas orës 19 ka mundësi të kryen shumë procese shtëpiake me qëllim të kursimit energjisë elektrike, si që mund tjetë pastrimi janëve, pastrimi teshave, edhe shumë gjonave tjera. Nëse po më dëgjon, ju e quajtët guxim politik të qeverisë aktuale vendimin për shtrejtimin apo faktin që është iniciuar gjithë kjo procedurë për shtrejtimin e energjisë elektrike, me gjitha të familjet kosovare, cilat prekën në shumësi nga ky çmim, kanë paguar edhe në të kaluarën fatura që kanë qenë me çmime të larta, apo që janë krahasuar me vendet me zhvillim më të lartë ekonomik. Sa është i arsyeshëm pikrisht tani kur ne të ardhurat nuk i kemi të larta. E mbi të gjitha, çështja e dytë është që ky vendim është përjashtues për disa kategori apo për disa komuna, siç është pjesa veriore, për cilët në fakt qeveria dhe ndonë mjetë financiare. Është e vërtet që edhe më herët një pjesë e caktume e familjeve kanë pagu ndoshta fakturë më të lartë, si që thamë, për dy arsye. Në një ka qenë konsumi i lartë, i pa kontrol, shkaku që ajo ka orë së rëzultat i mungesës se një objekti apo një shtëpi e cila nuk është e izolume mirë, e cila ndoshta kanë ndërtu 2-3 kate edhe kanë qenë të pa izolume 2 kate të sipërme edhe gjithmonë ka qenë ftoft edhe së rëzultat i saj dhoma tjera është dosh më ngrohë me nxemëse cilat hargjojnë shumë, nuk kam përdojnë dhe është talon djekës e tjera dhe kjo ka rezultu që tjetë konsumi shumë i lartë i energjisë elektrike, edhe të këfamiljet e varfra nëse nuk kam pas alternativë tjetër ngrose. Po, na po flasëm vetëm për 3-4 mujtë e dimrit ku konsumi energjisë mund tjetë ma i lartë shkoku i temperaturave tullta.
po ta kem parasysh në qofse jem pak eficient, edhe në qofse se këtu duhet ndërhyjë gjithsesi edhe shteti edhe me një komponentë që unë e kom përmend më herët, që është përveç 90 milion euro duhet ndohet edhe një fond për 5 milion euro që familje të cilat mund kanë interes për të bëjë zgjidhje për shembull fushën e energjisë solare, që duhet me instalu sisteme solare me qëllim të uljes të kapacitetit konsumues, atëherë qeveria duhet të jetë vëshën për panelet solare, duhet mbështesë deri 20% një pjesë të familjeve me qëllim të uljes të kostos të investimit. Paloin këtë shumë që është tashmë. Lulzim, sigurisht që kjo temë do të ketë shtjellime edhe në të ardhmen, meqense është qysh dita e parë kur është marrë vendimi dhe që nga nesër do të zbatohet. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit frontal për të ndarë edhe këndvështrimin si njohën si fushës e energjisë sa i përket këtyre tarifat të reja që tashmë do të nisin zbatimin nga dita e nesërme. Faleminderit shumë. Faleminderit. Dhe ne vazhdojmë.